Para se me më gjyku ti, mëso me më dash njëherë. Se po më deshte, atëherë ke mundësi me i ba tana, por jo për të keq, jo për shkatrimin tem, e jo për pengesë, por për lirimin tem e për pastrimin tem. Ashtë kjo logjika e Krishtit në Ungjill, pse shef lëmishten, domethanë ashklën, një copës të vogël që është në synin e vllajt tan, e nuk sheh traun që të ka zonë në synin tan. Hiqe, ma parë traun prej synit tan, atëherë, mandena thuj edhe vllajt tan, po të heku lëmishten, po të heku kjo gja, kjo gja që është i pengesë. Mëso me dasht, kur njeri fillon e don, atëherë prej dashnisë ka mundësi mi ba të tana. Edhe prej dashnisë ka mundësi mi thani, jo, për dashnin që kam për ty, nga që ta du të mirën, hiqe kjo gja, se ashtu dëmtu, ashtu shkatru. Kështu largohet çështja e gjykimit, e paragjykimeve. Por kjo gjë vjen vetëm prej Krishtit. Atëherë ta lam atë me na mësu, ta lam Krishtin me na liru me të vërtetë.